E para që vura re ishte që ishte një përpjekje për tonet zbutura, pra pavarësisht faktit që ai mundet kapitalizoj të vota patriotike apo nacionaliste të temi, gjë që ka koj që po e bëm, pavarësisht faktit ndryshe nga që to është e përshumë kreshnik s'pa ju, që ishte i pari kryeministri në 80 vjet që ka vizituar shqiptarët e diasporës, në fakt nuk rezonon kështu, do me thëmë, e pa na një këndvështrim, po, mund të thuash që gjatë komunizmit, natyrisht asnjë lider komunist nuk mundilte jashtë kufive, aqë më tepër ti vizitonte diasporën. Në periudhën pas komuniste ka pas probleme shumë të mëdha. Do të thotë në lidhje me shqiptarët e Greqisë janë 5000 operacione të fshesa e tjera me radhë, qoftë në lidhje me vendet e tjera, kështu që afërmend që në periudhën e normalizimit politik dhe Rama ka jo pak, po ka të paktën 12 vjet gati në pushtet si kreu i ekzekutivit për post faktit që ka qenë kryetar bashkia apo ministër kulture.